rreth rrotullimit. Gjatë kyqes në rreth rrotullim, duhet ta ulim shpejtësinë ose të ndalemi që t'u japim përparësi pjesëmarrësve që gjenden në rreth rrotullim. Pasi që të lirohet kursia në të cilën kemi qëllimin ta shfrytëzojmë, mund të kyçemi. Nëse kemi qëllimin të kthehemi gjathtas, do të japim sinjal për kthim dhe rreshtohemi në kursinë e gjatë. Përveç nëse me shenjë ndryshe është të përcaktuar. Nëse kemi qëllimin të dalim drejt në daljen e dytë, atëherë mund të rreshtohemi qoftë në kursinë e gjatë, qoftë në kursinë e majtë. Që të dalim majtës në daljen e tretë ose që të kthehemi prapa në daljen e katërt, duhet që të rreshtohemi në kursinë e majtë para rreth rrotullimit dhe dalim po në të njëjtën kursi për të cilës jemi kyç. Mbani mend. Kursia gjatë shërben vetëm deri në dy dalje, ndërsa në të majtën mund të bëjmë rrafin.